Kosova posedon dosjen dhe dokumente tjera. Megjithatë, Serbia vazhdon t'i mbajë mbi 1000 artefakte arkeologjike. Ato janë marrë vetëm për një ekspozitë në Beograd, por nuk janë kthyer për më shumë se 2 dekada. Drejtori i Institutit Arkeologjik të Kosovës, Enver Regja, për Kosova Press, tha se ngecja në procesin e kthimit të artefakteve është çështje politike. Ato artefakte 1247 janë diçka më shumë arkeologjike, 676, 570, që ato dikon afërsisht janë etnologjike, janë prone institucioneve tona, ma konkretisht në atë kohë kanë qenë prone Muzeut Kosovës. Ta që kemi Muzeum Kombëtar të Kosovës, do në dhënë janë marë me libra, me revers për ekspozit, edhe janë të shënume, pat mirësisht që kanë metë dosja dhe kanë met aktet normative që janë marrë dhe për se cili numër të artefaktit e kemi dosjen. Është fatmirësi juridike që e kemi, sepse pa atë s'kish mi pas drejt as me i kërku. Ne kemi pas biseda, kemi pas takime për mes edhe këto 3-4 vjetë për para, jo në fund, me, edhe me përfasus ndërkombëtar apo ambasada, që e kemi diskutu këtë qështje, edhe e fundit ka qenë edhe në Shqipni, një takim që është do prej delegacionit Kosovar, Shqiptar edhe në ndërmjetësuzve të tjerë, dhe kam betë si qështje ma shumë politike. Regja kërkoj nga qeveria që në bisedimet e radhës të vendoset si pik diskutimi, kthimi këtyre eksponateve arkeologjik në Kosovë. Unë mendoj që qështje artefakteve e vlerësoj, duke pas parasysh raportet Kosovë-Serbi politike, që duhet edhe tjetë njëna prej bisedimeve tani, që po zhvillohen të hynë edhe kthimi artefakteve arkeologjike, pasuris arkeologjike të Kosovës, nga ato institucionet e Serbisë që janë marrë padrejtisht. Dhe vlerësoj që pa një ndikim politik, edhe pandime në ndërkombëtarve, ne kemi me pas problem me i marë. Pa më varsisht a u bo kërkes, apo së shtë bo. Unë kërkoj edhe japë mendim që Ministria e Kulturës është pjese qeverisë, edhe qeveria të meret me bisedimet e arshme me faktorin ndërkombëtar, ta detyrojnë, apo të qitet njëna prej pikave që artefaktet e arkeologjike të Republikës të Kosovës, që është pasuri ekskluzive, jo në mbohat pa drejt atje të kthehen. Para 2 viteve, ish drejtori Muzeut Kombëtar të Kosovës, Ajet Leci, kishte dërguar kërkesën zyrtare në adresat e Muzeut Kombëtar dhe ati etnologjik në Beograd dhe Akademisë Serbe të Shkencave dhe Arteve, që t'i kthejnë 1247 artefakte që janë marrë nga lufta e fundit në fund të viteve të 90-ta. Ndaj kësaj kërkese ishte përgjigjur zyra për Kosovën e qeverisë së Serbisë, duke thënë se të gjithë artefaktet që burojnë nga Kosova janë pjese trashëgimisë kulturore dhe historike të Serbisë. Këtë gjë e pohon edhe drejtoresha Muzeut Kombëtar të Kosovës, Bjolca Aliu, derisa thot për Kosova Press se pavarësisht kërkesave të deritanishme, nuk do të ndalen së kërkuari kthimin e eksponateve arkeologjik në vendin e tyre. Po, dua të rekujtoj dy kërkesat që kanë qenë të vitit të kaluar nga ish drejtori i Muzeut Kombëtar të Kosovës për mes dy shkresave zyrtare, po ato vazhdojnë të mbahen atje, në numër janë 676 artefakte arkeologjike dhe 571 etnologjike, të cilat një ditë duhet të kthehen në Kosovë sepse janë të Kosovës, janë të muzeut. Unë personalisht dhe si drejtuese institucionit nuk mund të them që mund të ndikohet ose mund përshkrejtohet, sepse nëse flasin kështu atëherë në bazë të afateve që kanë qenë më herët të përcaktuara, ato nuk janë respektu. Nuk e di nëse duhet tjetë në vitin 2011-2012, kjo ka qenë pjesë e bisedimeve teknike, ka qenë e njoftur si kërviza për bisedime teknike. E them, Muzeu Kombëtar i Kosovës nuk duhet ndalet t'i kërkoj ato, sepse i takojnë këti institucioni. Nga Ministria Kulturës, Rinis dhe Sportit për mes e Majlit, theksojnë se popunohet vazhdimisht në këtë drejtim, dërsa potencojnë se në llogarin zyrtare të tyre në rrjetin social Twitter, ka nisur një fushat informimi, publikojnë artefaktet dhe përshkrimin e tyre të shoqëruara edhe me fotografi. Pavarësisht këtyre kërkesave deri më tani, nga kythesari artefakteve, Kosovës i është kthyer vetëm një prej tyre.
Hynesha në Fron është një eksponat që daton nga mi vjeçari 4 para Krishtit dhe cila u gjet në vitin 1956 në lokalitetin Tjertoria të Prishtinës.